dashur prindër. Tema që do të trajtojmë në këtë video përmbajnë këshilla për zhvillimin normal psikomotor të foshnjave, si dhe shenjat e alarmit për grup moshën nga 1 deri në 2 vjeç. Zhvillimi psikomotor i foshnjave vlerësohet për gjatë vitit të parë të jetës në çdo vizit mujore që ju bëni tek mjeku. Duat ju them sepse ekziston edhe ai që quhet zhvillimi psikomotor i strukturuar i foshnjave, i cili duhet të vlerësohet nga mjeku në disa grup mosha që janë shumë specifike dhe kur zhvillimi fëmijës bën hope të rëndësishme. Këtu do të përmendim vlerësimin e zhvillimit psikomotor të strukturuar të foshnjave në moshën 9 muajshe, 18 muajshe, 2 vjeç dhe 2 vjeç e gjysmë. E gjitha kjo, sepse zhvillimi është një proces që është vazhdimisht në dinamik. Sa më shumë rritet fëmija, ashtu ndryshon dhe zhvillimi i tij. Dhe në këto momente kyçe, mjeku do të vlerësoj nëse jemi përpara një zhvillimi normal apo mund të kemi vonesa të zhvillimit. Mjeku gjithashtu do të vlerësoj edhe zhvillimin e fëmijës sipas fushave të ndryshme. Kështu, në zhvillimin motorik, në këtë periudh, fëmija do të fillojë ngritje në këmbë, do të kemi ecjen me këmbët e hapura dhe duart e hapura, apo ashtu siç quhet duke u lëkundur. Më pas fëmija bën lëvizjet vetë normale të ekuilibruara dhe gjithashtu përsos ecjen e tij. Ai që do të bëjë më shumë ndryshime në këtë periudhë është pikërisht zhvillimi motorik, apo siç quhet ndryshe motorika fine e fëmijës, në të cilën fëmija fiton aftësinë për të përdorur muskulaturën e vogël. Kështu, ai do të bëjë veprime të tilla siç është shkruar, të ngrenë, vizatimi, veshja, duke normale, të thjeshta, por në pak përfshin në vetvete një numër të madh muskujsh të vegjël. Që të arrijë të bëjë një veprim të tillë, fëmia duhet të ketë aftësinë për të bërë veprime të tilla të rëndësishme, siç është zhvillimi koordinimi dorë-sy, kapja dhe arritja e objekteve, lëshimi një objekti me vullnetin e vet, rrotullimi kyçit në drejtime të ndryshme. Më pas këto aftësi i japin mundësin fëmijës të zgaraviti vetë, përdor lëvizjet me të gjithë krahun, zbrat koshin për ta mbushur me gjëra të tjera, ndërton kulla me 4 bloqe apo dhe më tepër. Mund të përdori një rëndor më tepër se tjetrën, i pëlqen të vetë ushqehet, të mbaj lugën, shpesh përmbys të pi nga një gotë apo filxhan, ndihmon të kthej faqet e librit ku i lexoni një përallë. I pëlqejnë aktivitetet në natyrë, si për shembull të zbrazi kovën me rrerë, ta mbushi përsëri apo me ujë. Kemi një ndryshim apo përparim në zhvillimin njohës dhe kjo tregon mënyrën se si fëmia merr informacionin dhe bazohet tek gjuha, tek të folurit, të mësuarit, të menduarit, të imagjinuarit, krijimit, zgjidhjen e problemeve. Kujtesën, kemi zhvillimin e të folurit të fëmijës dhe fëmija ka aftësinë që fjalët që i thuen i kupton, ndërkohë ka aftësin për të shprehur me pak fjalë dhe mendimet apo ndjenjat e ti apo të saj. Fillon faza e të menduarit aktiv. Fëmijët fillojnë të zhvillojnë simbole që përfaqësojnë ngjarje apo objekte me të cilat hasen gjatë ditës. Zhvillim do të marrë gjithashtu dhe fusha sociale, dhe kjo tregon aftësinë e fëmijës për të vendosur kontaktet me njerëzit dhe me ambientin. Kemi zhvillimin e fushës emocionale dhe i referohet aftësisë që ka fëmija për të shprehur emocionin e duhur. Pasi emocionet janë një pjesë shumë e rëndësishme në sjelljen e njerëzit, ato formojnë personalitetin e individit dhe her pas here ndodh që fëmijët kanë vështirësi të kontrollojnë emocionet e tyre, dhe sidomos në këtë moshë nuk duhet të çuditen që ata shpërthejnë duke patur krizat i natit apo të zemërimit, dhe kjo vjen si rezultati provave dhe gabimeve që ata bëjnë. Fëmijët formojnë marrëdhënie me njerëzit që i quajnë më të fuqishëm dhe më të zgjuar që ata i kanë në ambientin e tyre, ku rolin kryesor, siç e kuptojmë pa diskutim, e luani ju prindrit e tyre, vëllezrit dhe motrat apo pjesëtarët e tjerë të familjes, dhe ata këtë i quajnë një bazë të sigurt apo një strehë të sigurt prej nga ku mund të eksplorojnë.
Fëmijët të cilët janë të ndarë, të larguar nga ambienti familjar, mund të shfaqin probleme të gjumit, probleme të ushqyerit, janë pasiv, nuk janë aktiv kur luajnë me moshatarët apo me më të rriturit, kanë të qara më të shpeshta, kanë ankth më të madh në pranitë të tjerëve dhe janë të pasigurt. Brenga e prindërve, në lidhje me zhvillimin e fëmijës është një element shumë i rëndësishëm, normal, fiziologjik dhe që shërben për monitorimin e zhvillimit, sidomos nëse ju jeni një prind me fëmijë për herë të parë. Ju si prindër duhet jeni të informuar të drejtoheni tek personeli shëndetësor nëse fëmia në moshën 15 muajshe paraqet këto që ne quajmë si shenja apo sinjale alarmi. Nuk ecën mirë apo nuk përkulet. Fëmijët në këtë periudhë pengohen dhe rifillojnë përsëri që të ecin. Nuk mundet të bëj hapambrapsh, nuk mund të fut sende apo kuba në një kosh, nuk pi nga një gotë apo një filxhan, nuk thot 2-3 fjalë me kuptim, apo nuk ju kërkon një libër që t'ja lexoni. Gjithashtu nuk ju tregon me gisht apo t'ju tërheqi nga dora apo duke murmuritur një objekt që ai kërkon. Nuk kupton dhe nuk ndjek komanda apo urdhra të thjeshta. Nëse i jepni një laps dhe një letër, ai nuk di të zgaraviti dhe nuk zgaravit. Nuk flos me prindrit apo me pjesë të tjerë të familjes si pas moshave të ndryshme. Gjithashtu fëmijët në këtë periudhë kanë karakteristike që kanë frikë nga të panjohurit, sidomos kur ata i marrin në krah. Ju asnjëherë mos e merrni me tallje frikën e fëmijës dhe mos e detyroni fëmijën të përballet me njerëz apo ambiente që e friksojnë atë apo që i shep për herë të parë. Nëse një moshë, në moshën 24 muajshe, një fëmijë do të paraqesë këto shenja alarmi, ju duhet të konsultoheni me mjeku. Kështu, ai nuk arrin të formoj fjalime 2-3 fjalë, nuk i gjen sendet kur i humbasin, apo dhe më keq, nuk i kërkon ato, nuk njeh dhe nuk identifikon 4-6 pjesë të trupit, nuk ka kontakt me sy fare, me prindrit, me moshatarët, gjithashtu një kontakt të gjatë me sy dhe këtu kuptim plot. Nuk përdor duart, por ndonjëherë mund të ndodhë në mënyrë normale që njëra dorë të përdoret më shumë se tjetra. Nuk di të përdor sendet e përditshme, për shembull furça, luga, pjata, nuk njeh ngjyrat, nuk emërton një figurë, për shembull një mace, një qenë, një kal, një zog, nuk plotson fjalit në një libër apo në një vjeshtë, të cilën e njeh shumë mirë pasi ju ja keni lexuar për ditë. Nuk të korrigjon nëse ti ndryshon një fjalë apo një resht në këtë përradh apo libër që ju lexoni. Nëse ju e pyesni se ku është një objekt, ai nuk drejton gishtin apo nuk të referohet drejt tij objekti apo libri apo kafshe. Nuk bën një kull me 5 apo 6 kuba, nuk të imiton, nuk bën vi horizontale me laps, nuk hap faqet e librit një nga një, nuk imiton dhe s'ka interes për sendet e kuzhinës, si përgatitet ushqimi apo si bëhet larja e pjatave, nuk kalon topin nga njëra dorë tek tjetra kur los me moshatarët apo me të rriturit në shtëpi dhe gjithashtu nuk e shkelmon atë, nuk i zbret dhe nuk i ngjit shkallët një nga një dhe në rast se hidhet mbi krevat apo diku, ai rrëzohet. Në këtë moshë, fëmijët kanë një shumë llojshmëri aktivitetesh, të cilat shërbejnë edhe për të zhvilluar sa më mirë fushat e zhvillimit të fëmijës, por ka diçka, fëmijët në këtë periudhë kanë një kohë përqendrimi shumë të shkurtër, për rreth 6 minuta, ata mërziten shpejt, vëmendja u shkëputet, prandaj duhet durim nga ana e prindërve apo kujdestarëve të fëmijës në mënyrë që fëmija të zhvillohet normalisht. Faleminderit për vëmendjen.